أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى وأولئك هم المفلحون. صدق الله العلي العظيم. إن بشتيتم الله تمروعي نغا شيطاني إمالكوار. Në emër të Allahut të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. Elif, Lam, Mim, janë tri shkronjat e alfabetit. Ky libër në të cilin nuk ka dyshim as pak, është udhëzim për të devotshmit. Që do me thonë, ky libër nuk mund ta udhëzoj ato i cili nuk e don këtë liber, që është islamofob, që nuk dëshiron me ju drejtu Zotit. Prandaj, ky liber është për të gjithë, por, Zotit e përmend, ky liber është për ata që arrin devotshmërinë, janë të devotshëm, fetar, të cilët besojnë, tani thot Zotit, cilët janë të devotshmit. Të devotshmit kanë këto 5 karakteristika. 1. Janë ata të devotshmit të cilët e kanë udhëzim Kur'anin. Shikojeni veten tuaj, a jeni në këtë Kur'an? A gjendeni ju në këtë Kur'an, në këtë sure të Kur'anit? Se nuk është interesant vetëm me lexon arabisht edhe nuk e kuptu, nuk e ke kuptu, supraj fëmija kur vjen për Gjermanisë, e recitoni vjerë gjermanisht, na vetëm duar të rukasim dhe ku gjësë kemi koptu. Por mburemi e duam atë fëmin që është i zgjut. Prandaj ne mburemi që e kemi Kur'anin, por duhet edhe ta koptojmë. Prandaj thot, ky libër është udhëzim për devotshmit, të cilët besojnë në të padukshme. Imam Mehdiu është i padukshëm. E tash do të flasim. Shumica e tefsirologëve thonë që padukshmja është Imam Mehdiu. Dikush thotë padukshmja është Allahu, i padukshëm është janë engjujt, me këtë sy nuk mund të shohin. Por, kur themi që Kurani është liber i të kaluarës, i së tashmës edhe të arshmës, disa djetarë, disa, jo të gjithë, thonë që ky ajet mund të jetë edhe për Imam Mehdiu, edhe për të tjerë. Pra, të cilët i besojnë të padukshmës, ne nëse nuk e njofim Imam Mehdiun, si kemi me besu? Prandaj, duhet ta njofim njëherë nga burimet e sakta, e pastaj, jo vetëm që do ta besojmë, jo vetëm që do ta duam, po do ta presim me gashrim, me shumë dëshirë, me shumë dashuri, me shumë ëndra, me shumë nxitim, do ta presim ardhjen e Imam Mehdiut. Prandaj thot, ky libër nuk ka dyshim as pak, është udhëzim për të devotshmit.
të cilët besojnë në të padukshmën, kryejnë faljen. Shiko, falja nuk është gjithmo, ju kemi une salate. Falja është edhe ti falenderohesh Zotit, është edhe namazi. Prandaj, falja i ka dy kuptime. Sala është edhe namazi, edhe falje. Falje në gjuhën shqipe, po i kuptoni, që janë falenderues, që i falen Zotit. Në lloj lloj mënyra ne i falem i Zotit, por edhe namazi është. Pra, ata që besojnë të padukshëm, ata që i kryen faljen, dy, a jeni prej atyve? Inshallah po. Ata që japin sadaka, a jeni prej atyre? Me siguri se jemi. Edhe nëse jemi të varfër, na japim sadaka, sepse sadakaja nuk ka çmim, nuk njef shifra. Te i varfëri, sadakaja me dhon 10 cent, është si me dhon 10 euro. Te pasaniki me dhon 1 euro, Zoti thot 1 me 10 kom ja dhan. Atë keqen, 1 me 1. Kështu që kur ta jep pasaniki 1 euro, si kur se me i dhon 10 euro. Se a jeti kur anor, kështu ku dhot. Pra, që besojnë të padukshmen, që je fobojnë faljen, që japin sadakon nga jo që jo kemi dhonë. Zotin në ka dhonë bereqetin, na po japim. Zotin në ka dhonë paran, na po japim. Dhe, treta, e katërta, ata që besojnë në atë që është palur para teje, na i besojnë edhe Jezusit, edhe Musaut, edhe Tevratit, edhe Zeburit, edhe Injirit, edhe Torës, që i thonë të evrejt. Ne të gjitha librave i besojmë, sepse të gjitha janë librat e Zotit, por që s'kan mund me urujt si duhet, për fatë të keq, edhe për fatë të mirë, Kurani është ajo që i ka përmbledhë të gjitha ato librat para prake, dhe i ka e kemi, a e lexove Biblën, a e lexove Kuranin, ato, sidomos thot një dietar, i Ehlibeti thot 50-60% shi i Biblës është Kuran. Është Kuran, që se e bën një krasim, sidomos për mirësjelljen, dashurin dhe njërzore, respektin, adhurimin, kretjon njajta. Prandaj, na i kemi obligim, jo me a shajt Biblën, po me a respektu. Jo mi a shajt Zotin e tyre, se a jeti kura nërthën, që si a shan Zotin e tyre, kanë me të shajt Allahin tonë. Prandaj, mos ja shajt fejn e tyre, s'kanë me të shajt tëndën, që se të shajt tëndën, ti e më katar, inderuar i musliman. Prandaj, na duhet i besojmë librave të shpalura para tyre, si dhe ata që janë të bindur në botën tjetër. Pra, që to 5 pika. A i keni të ndëruar miqë, garant që i keni, shumica për juve i keni, prandaj urime. Dhe thot, dhe ata që besojnë në botën tjetër që është pa, ata janë të përudhur nga Zoti. Dikush thot, Zoti ka ndonë e udhëzon. Jo, Zoti ta ka dhënë shpalljen, tin që se nuk e merë me lexu, që shka me të përudhë Zoti, që shka me mund me të shtin rrugë drejtë, kishte me bo pa drejtësi, mu me mlonë si kriminel, e ty me të udhëzu, Zoti këndon e udhëzon. Jo, jo, këndon, Zoti ja ka dhën librin, me relexoju edhe fillo me kuptu, e fela ta kulum, se po shkoni fërkemit gjurmeve të prindërve t'juaj, kur ju kam dhën mendjen, e fela ta kilun, pse s'po mendoni, o njerës, a jeti kuranon. Pra ndaj, ti duhet mendosh, ti duhet ta korrigjosh fene të parve tuaj, se mos ndoshta përshka rezhimeve të ndryshme komuniste e kanë marë si përfatsisht, ta studiosh fene tuaj, ta studiosh Kuranin e shenjt spaku, sepse me librat që i shkryj njerëzit që deri dje kanë qenë, që babgjinit kanë punu, sot u kanë bo mësimon, shumë mirë që i bo mësimon, mirë po, nuk takon ty, o zotni me prediku islamin. Sepse çdo kush ka përgjegjësi para Zotit për ata çfarë ka perfekcionuar. E ajo mund të jetë një zanati joti, qoftë doktor, qoftë pastrues, qoftë qyftegji, apo kamarie. Ata janë të përudhur nga Zoti tyre dhe ata, vetëm ata janë të shpëtuar. Shikoni, vetëm ata. Qose qëto 5 sende i kemi, na jemi
me Allahun. E Allahu ka premtuar bashku me Imam Mehdiun se do të vjen një ditë kur tani do ta shohim çka ka thonë. Të nderuar miq, herën e kaluar ne i kemi paraqit 4 grupe të llojeve të haditheve, të cilat na paralajmërojnë, tash po i nalim komentet. Të dashur miq, nga emisioni i kaluar kemi përmend 4 lloje grupe të haditheve nga Ehlibejti, të cilët nuk flasin për kiametin, po flasin për ardhjen e Imam Mehdiut. Pse unë insistoj të flas për ardhjen e Imam Mehdiut e jo për kiametin? Sepse vetë Zoti na ka thënë që profeti Muhammed na ka vërtetuar se qoftë edhe një ditë para kiametit, më u bo kiameti, unë atë ditën e fundit, para fundit, do ta zgjas në mënyrë që të vije Imam Mehdiu. Kështu që, parë dhe Imam Mehdiu i premtuari, shpëtimtari i kohës, imami, lideri i kohës zaman, imamu zaman, imamu kaim, do më thënë shpëtimtari i kohës, lideri i kohës, s'ka gjasa reale me u bo kiameti. Prandaj, mos i trishtoni njerëzit, mos i friksoni njerëzit me folë për kiametin, kur na kemi shumë gjënat mira që kanë me nëndarë, që kanë me nëndodhë, para se të vije kiameti, pra para se të vije Imam Mehdiu, faleminderit jemi. Prandaj, po i përmendi shkurt me pikat shkurta, por në kanalin tim në YouTube e keni te ai butoni, kur ta hapni Iqbal e Berisha Huduti, bëjani subscribe ju lutem, bëjani like, e keni në atë shiritin, shkruan live, te live e shtypni e keni shenjat e ardhjes së Imam Mehdiut. Aty janë mazhanimisht, por unë para se të kaloj te historia e lindjes, që nuk ka shumë gjan aty me tregu se ka lind edhe nuk ka vdek, e jo që ka lind tash paska vdeke, paska me lind në Maroko, apo në Pakistan, paska dal, apo në Izrael. Tani do t'ju tregojmë prej burimeve të pastërta, të vërteta të Ehlibejtit, sepse qaj Ehlibejt, qaj familja e profetit, që to hadithe, që to gojdhona, që to parashikimet profetit, i ka rujtë si sytë e balit, e ka dhonë kryën Imam Hyseni, edhe nuk e ka leju fjalët e pejgamberit me ra për toke, po ja ka dhonë motrës vetë Zejnepës, ja ka dhonë djalit vetë Zejnel Abidinit, Ali ibn Husenit, edhe i kanë rujtë. Prandaj, përshkojmë shkurt. Shenjat e shfaqjes, grupi parë thot është këtu, ka me u bo eklipsa djelore, do me thonë djeli ka munzon, mrenda një muji, mandej ka me u bo në fillim të muajit, mandej thot ka me u bo eklipsa hënore, në fund të muajit, e dyta, kjo është një prej shenjave të para, haditheve të vërteta nga Ehlibejti, të cila shumica e këtyra haditheve i keni edhe nga Ehlisuneti, në Sahihul Buhari, Tirmidhi, Muslim e tjera, këtë librat e Ehlisuneti, sepse për Imam Mehdiu jemi ma të prafërt me hadithe, nuk ka shumë të rrenshme. Pra, ka mu bo eklipsa djelore në një muaj, vetëm një herë ka me ndodhë, dytën e tretën muaj nuk ka mu përsërit, ka me pas shumë të reshura, reshura, si që po e shihni në Sicili, në Turqi, vdeti po ngritet, po mushën të reshura, po kemi kamos në përbot të vërshime, dhe e treta është të lindja e djelit nga përëndimi, zakonisht lind nga lindja, po tash do të lindet një dit, vetëm një herë do të lindet nga përëndimi, ju që është gabimi Zotit, po është një mrekulli e Zotit që në tregon Zotit se do të një vjej e më Mehdiu. E jo kiameti, jo kiameti, na në vend se me u gëzu për i më Mehdiun, ne imsojmë njerëzit që shme u frigu për kiametit në mënyrë të mendu se për mes frigës na kemi me dytyru njerëzit me bo mirë,
me u sjell mirë, me u bo besimtar. No, no, no. Për mes frigës, as fëmija i vogël sot, për mes frigës, ka me qenë këmbgules, nuk ka me dëgju. Ju e patë shumë mirë për mes frigës. Ja u bo frikë, u bo gjithaj tërmek në Turqi, shkun të njajtit njerës, që shpëtun nga vdekja, shpëtun nga vdekja, ende familjarët e tyre i kishin në gërmada, shkun të një marketi madhë edhe e zbrazën, mershin makina, televizion, teknik, ushqimore, sen, për kundër asaj që kishin shumë dihma, që do me thonë, Islamin mos e merrni me frikë, Islamin merrni me dashni. Në që se e mërë ti e falë një namaz prej frigës se ko me shku në gjenet, mos të shkojnë gjehenem se du të me shku në gjenet, ajë namazi është i frigacakot, ajë namazi i ati njeri që i, në, jo frigacakot, ishte namazi i mënafikot, apo thot nëse se dyftysh, a e donë Zotin për shkak gjehenemi? Nuk ka aty. Kjo tjetra thot, që se e donë Zotin, falni namazin për shkak asaj Zot të lutë ma i këto Zot, kjo është namazi i mënafi, i trektari. Se ti po falë namaz, me bo trekti me Zotin. Jo, e ndërkash namazi të dashëruarit me Zotin, ai kur thirë zoni, i rënqethë trupi, endim zonin e hoxhës, edhe thotin, oh, sot që qërë që merë dhe në ato 5 minuta, mullë me folë me ty, me lanë dynjan, me lanë qikën, me lanë djalin, me lanë shpinë, me lanë punën, me lanë punëtorin. 5 minuta bre zoti për thot, me la që dhiri tretin e katë për presin, katërtin për presin, nuk i konsentrim komplet namazin blok për ftyre për të lishën. Prandaj, boni besimtar me dashuri, jo me frikë, jo me frikë, sepse Zoti e ka kriju xhenemin, por na që kemi mëkate, edhe kemi vepra të mira, na patjetër do të shkojmë në xhenem, qoftë nuk kemi bë pendim, edhe nuk i falemi, nuk kemi bë pendim, edhe kemi pas vepra të këqija. Na do t'i kemi vepra të këqija në shpinë, e do të kalojmë përreth xhenemit për me shku në xhenet, dikush si vetëtima, se ma pa ka gjuna e dikush do t'i ketë një barë të randë në shpinë. Prandaj këtu është mëshira Zotit. Zotit donë në krijesat e veta ma shumë se sa neve. Po atër pse po shkruan qaq shumë frikshëm Zotit po shkruan Kur'an. Po, shumë frikshëm. Merë e lexoje surën Zumer. Në fillim ta shtin trishtimin, mandej të regon sa bukur, sa i mirë është ai Zoti për ata që kërkojnë falje, e tjera, e tjera. Ky ishte pa grupi i parë. Grupi i dytë i haditheve është jeta e vështirë ekonomike, smundje, viruse, shkatrime, humbja e pasurisë për kur gjo hiqë. Për 2 minuta, bu, komplet, ra, pasuria. U hupi pasuria në Turki. Po i shala nuk është ai harp, që është tërmeti artificial, po sa po shijet që aty dikundasht. Pse Zoti nuk i shkatron krijesat e veta. Zoti don krijesat e veta. Prandaj atyre që i kanë vdekur, ata drejt në xhenet kanë shku, si janë mbyt njerëzit e pafajshëm. Ata inxhinierët që se kanë propilu, se në Kinë ka pas duplo ma shumë tërmete dhe nuk janë rëzu ndërtesat. Duplo ma të naltë, dy fish ma të naltë të ndërtesat nuk janë rëzu. Edhe në Turki, keni ndërtesat që janë duke u luhat, po nuk janë rëzu. Po prej aty me ndërtesave kanë shpëtu njerëzit, kanë dalë. Madje dhe kanë marë pasunin me veti që ka kanë pasë. Ndërka që ka pas edhe të tila ndërtesa që janë bërë rafsh për toke. Ndaj inxhinierët edhe të Kosovës keni kujdes se edhe ju du të me dalë prej Kosovës, si kurse që shkan hik inxhinierat edhe firmat e Shqipëris, e Turqis. Kan hik prej kufinit, sepse normal blipët me dhënë përgjegjësi. Ajo ti me ble ka 1.200 euro e me bo me zalë detit, se kur po bëjka ajo me zalën e detit, ajo nuk po unë gjitë ka mirë cimenta. Kështu kom një, kështu po ju thamë, kërkoj falje nëse nuk e di këto gjonat e ndërtimtari se që shkojnë. E dyta, pra grupi dyti i shenjave të ardhjes i momentis është jeta vështirë ekonomike, viruse, shkatrimi, pasurit. Leximi i Kurani do të jetë i neveritshëm. Njerëzit që lexojnë Kurani,
kanë me qenë të neveritshëm, s'kanë mi dasht njerëzit, se ose nuk e lexojnë Kur'anin që shdohet, ose me zonin e tyre të nervozojnë, po ose e lexojnë shumë mirë, po ata pabasimtarët nuk munden me duru. Kjo është një prej shenjave. Leximi i Kur'anit i vërzitshëm, çdo i pesti person ka me vdek, ka me pas vdekje, o prej shkatrimeve, o prej virusit, o prej drogës, o prej amoralitetit, o prej infektimeve, alkoolit, psikikisht, ata që bëjnë smund, që bëjnë probleme morale që kanë, ata pa tjetër, fundi kam jarë, psikikisht kanë mutra më. Do më thënë, smundjet morale të vinë të smundjet psikike, sepse ti ki me që, qëse e tjera, tjera, mos tim të ato. Pra, çdo i pesti, se po du me dalë të linja i Muhamedis, çdo i pesti person ka me qeni vdekur. Hajde ta këqyrim si ta ruim familjen, që çdo i pesti mos t'jemi na, mos t'jemi vajza ime, djali im, burri im. Çka me bo? Kemi rrug dalje. Pra, ndaj unë e ka marrë këtë ligjerat, me ndoha vetëm një ditë, po s'kishte gjatë, e vazhdova dhe dytën. Ky është grupi i dytë. Tash grupi i tretë dhe i katërt. Katër grupe të haditheve që shkojnë gradualisht. Këto hadithe mund t'i gjini edhe te Ehli Suneti, por edhe te Ehli Beti. Disa prej tyre ndoshta nuk janë te Ehli Suneti, por hadithet që ju vijnë nga Ehli Beti, don't worry be happy, këto janë të sigurta. Prandaj grupi i tretë i haditheve është, domethënë ka me pas shumë shtypje, shumë padrejtësi, shumë korupcion, shumë gjakderdje, shumë mytje të padrejta, vrasje të padrejta. Hajni, fëmija i vogël kanë më korruptu, një vajzë të re të bukur kanë me korruptu për 10-20 euro, kanë mja marë nderin, kanë mi dhënë drogë, kanë mi vonë, do më thënë këto sendet, do më thënë sistemi moral ka me ra në nivelin shumë të ka shkatruar. Ma dje një hadith, se këtu se këmë cekë, por në videon tjetër shenjat e ardhjes i Muhamedit, një hadith thotë, burit qa që ka mu bo neglijent, ka me po agrune vetë që si bo në moralitet kurvëri, edhe nuk kam jo bo avanë. Mande, kanë me u bo gjinite, njajta kanë mu martu, s'kam jo bo avanë. Sepse të dy që martu në ata thotë, jo mëre së është problem, që ka është jo së është problem. Ka me ardhe dhe koat e incesti familjar që këtu e përmend, imami, ka me ardhe dhe të incesti familjar, ka me thonë në shkadert, une nonën te me edu, nona e më është e mirë. Me nonën e vetë ka me flejt djali, ka me flejt baba me qikën e vetë, pëse ka nevoj qika, pëse më smek në aqë. Shtu kanë me mendu. Edhe kanë mu bo këto gjënat krejtë normalë, këto veç janë normale. Në Gjermani keni veç janë normale këto. Në Zvicër, në Suedi, Norvegji, vetëm tash po kërkojnë edhe me botë të liqme që unë që se martohëm me babën tëmë, me ma botë të liqme, martes, me hinë martes, babë e bi, non e bi, veç të liqëm po i kërkojnë. Që që kanë kërku për LGBT në kanë kryu, edhe ta kanë me kërku, kanë me kryu. Këto janë shenjat i Muhamedis. Por, nëse ju i runi familjet e juja, me qëtë ligjerat, që ka ma ka dhanë mundësin zoti, që unë vetëm po e për cjeli të ju, vetëm po e për cjeli si islamologe, si e kom përgjithsi para zotit, gjdo fjarë teme që e thamë, zoti ma faltë nëse e bëj me lëshime të se unë jam personi vogël krasim në tyve diturive të mëdha, që ka një mamët, që ka e hribeti, që ja ka dërgu zoti, prandaj unë po mundohem vetëm t'ju për cjeli këto mësime nga e hribeti që ndoshta nuk i keni dëgjuar. Edhe jam garant nuk i keni dëgjuar sepse ne gjithmonë flasim për kiametin edhe i tutim njerëzit. Ma dje, drejtë me thëmë, kur shkoj unë të vlauim, kur shkoj edhe është fakultet edhe e thot, aj me më sfolë për Imam Mehdin, se kur djeni Imam Mehdia, mo kiameti erdi. Dhe me thënë, mësimet e tyre të Ehli Sunetit, e kanë bo Imam Mehdiun të frikshëm, a në kundër ta. Imam Mehdiu nuk është frik, Imam Mehdiu është shpres edhe pache. Pse e them këto? Sepse pasit vjen Imam Mehdiu, oho, kiameti ka me gjatë shumë, minimum i 7-10 vjetë ka me jetu Imam Mehdiu. E pastaj, da të shohim ma poshtë, në mrenda atyve 7 vjetëve qa që bukur ka me kriju sistemi moral, qeverisja e ti në për të rruzullin toksor,
sa që thot, nuk do të mbetet fukara për sadaka. Nuk do të mbetet smundje pa ilaç. Edhe ata fëmijë që janë me autizëm, edhe me smuje që kanë zhvillim të vonshëm, edhe atyre fëmijëve do t'i gjendet ilaçi. Këto e ka thënë profeti Muhammed. Imam Mehdiu kur vjen, ai është shpresë edhe paqe për të gjithë. E këshyrin për ardhjen e ti nga e ka, e këshyrin për ardhjen sa të ngjajshëm janë me Isën alejselam, mos janë vallë për njëjtës familje të Jezu Krishtit. Imam Mehdia, vazhdojmë poshtë. Pra, do të ketë tiranin, amoralitet do të ketë, s'do të respektohet asnjë normë, sepse kemi kultura religjioze, kultura demokratike, ka mu bo edhe kultura autonome. Unë në shpitëme, qka ti intereson ty qka boj? Ka me thonë qika me babën, qa që shumë kamera niveli, zero, qka ti intereson ty qka boj? Unë me bajzën teme. Ra, normat, sistemi, moral, në zero ka me shku. Pastaj, vazhdojmë, do të nëzitet harami, njeri ju që tregon, punon me halal, a i ka mu përqesh, ka mu nënçmu, ka mu përçmu, ka mu diskriminu, ki me quti një projekt shumë të mirë për kulturë, dhenë, a i edhe ti Naim Frashri është i vjetë, po, o zotni, Naim Frashri ka vlera kombëtare, tradicionale, etiko-morale, ka vlera njërzore, humane, unë nuk du me në gjallë Naim Frashrin me vjeprat e ti të vjetra, po unë du mi modifiku, do të shkrihem, të venitem, si kandili, kurës ka vaj, shkëse bukur, edhe për dashurin që se këndon, i ka fjallë të mira. Prandaj, modifikimi veprave të Naim Frashrit, është një kulturë, por kime gjitha si njështë, në shka, dhe në i vjetër Naim Frashrit, shka ke lypë institutit Naim Frashrit, mi janë gjitha emrin. Ose të rja është shtetë formusi, a i shkronja ti ka mësu, a i ka thonë shkronja, gjuha njeri, ne bon gjuha të bon njeri, shkronja të bon të ditur. Nëse din me folë gjuhën shqipe mirë, ti e njeri mirë, që se folë keq katastrofë njeri. Që se din me ledzu shkronja të bon të ngritur, të ditur, a gjuha të bon njeri. Ka dalë. Pra, ka me anë një kohë ku punët e mira, veprat e mira, ka në dokë njerëzë, ajtë be pashë zotin, dhe një këto janë prapa mbetura. Halalin kanë me ta përqesh, kanë me ta bo haram, ndërka që kanë me të nëzit për me bo haram. Kanë me thonë, valla, duhet me dhamë të 20%, që shka po me ndonë, ti jam ndësh me marë projekt prej ministris, prej filanit, prej atje, prej ambasadave, prej organizatave tuja, prej USAID-it sënë, duhet 20% shin me dhëmë që në qëse donë me pas projektin. E tjera, e keni taj video tjetër, ju kom që egu ma shumë. Do të ketë zbavitjet matë mira, takime, të bimet matë mira, që shemi këtu 202 tash. Do të kenë, thot, fjalë përgojime, do të knaqën njerëzit, do të zbavitën me folë për ikbalën, me folë për filonin, keqë për fistekin, me shpif me atom, TikTok. Aso shikë koha? Po njerëzit kënaqen, kanë loj loj zbavitje bojnë në për këto TikTok-e. Për fatë keqë, ka dhe për fatë mira ta, që mundohen si unë, si disa grupe tjera, e keni një grupë shumë të mirë, ju preferoj të ndiqni, Mr. Hilli, është në Shqipëri, MR, underline Hill, edhe Ariani, unë e ndjekë shumë, o, qëfar temat buku, qëfar njerëz konstruktiv që ja dojnë, të mire në shoqëris, ju nuk keni mund, nuk mundeni me gjithë, nuk mundeni, unë dërit ashtë, sa kam kërku në për lajfa, nuk kom mund me gjithë, Mr. Hilli, apo te Ariani. Mr. Hilli ma ka bo një kong, e falenderoj për këtu nëse më dëgjon, se ditë që zakonisht e mindjek ligjëratat e mija, për ndryshe nuk është i fjesë mëslimane, sa e di, më s'po ka bo i kërkoj palje, edhe ma ka bo mu një kong, që kongrën e Mr. Hilli do të qesë, për mu që ma ka kushtu, do të vendosë, veç aktrim ka qenë, vendosë në
TikTok-un tim, edhe aty do ta shihni edhe Mr. Hilli. Tematika të menqime, që është, ka, keni pak grupe që mund t'i ndjekni. Prandaj, që t'kenë si koncept human, njërzor, kulturor, kontar, për qëfar dush tematika. Edhe më njerë ata që shajnja bëjnë blok, pak kjansiona. Mandej, thot, kur do të shohin njerëzit me namaz, kanë me thonë, uff, i qënë be këta këtynve, hiqë ju largoni këtynve, e udhu billa, zotin arrujt për këtynve shejtanve. Me se këta me thanë për tjere, ata do të jenë për ta. Pastaj martesa do të jenë të gjyqinive njajta. Personat e drejtë janë pa vlerë. Personat që janë perversa, me liri të shfrenuar, që jetojnë me kafsh, bojnë mardhonje me kafsh, bojnë mardhonje me të njëjta gjinisen, ata thot, kanë me qenë njerëzit me famë. Kush po i bën këto? Një farë dëgjalli, ko ka një kryes me një synë balë. Jo, mërë zotë, një dëgjalli nuk është dëgjalli. Dëgjalli është sot. Mos pritni me arë dëgjalli, me ahu vlerën e Imam Mehdiut. Se thot, jo vlera Imam Mehdiut ka mira, e tutin ardhen Imam Mehdiut, pse dëgjalli. Dëgjalli ka me qenë qaqë i fort, sa që për një pik uj, ka me pas thatësira, ka me pas untësi, për një ushim të vogël, kam i thënë, okay, hajde të une vetëm banojemi. Prandaj, duhet me mësu fëmijët e juaj prej sotit se që kjo kamerë, që kjo objektiv është dëgjall. E jo krijesa, se sot asaj krijesës dëgjallit mja qitë vetëm një kapsull të uraniumit që bëhet bomba atomike, me shtime një pushka, me një alti, dikët mja mëshu, shkon, uraniumi e shkrin, ku me di qëfar krijes gjigante, dinosaurus me qenë. Këto janë, mos thamë prala, po njerëzit e besojnë, vazhdojnë i besojnë. Ndërka që, dëgjalli është objektivi kamerës. Këtë e thojnë djetarët e ehlibetit. Më beso, jam të lypë në për librat e ehlibetit, su me gjojnë, në për video po këshyri dëgjall, se shkri dë gjalli, gjëja është jë, ska, Nuk po e njohin dietarët e Ehlibetit këtë dëgjallin. Janë ja do hadithe, po thot nuk janë sigurta. Me qëllim i bo rival, Imam Mehdis, edhe me i largu disa, me jamlu famën e disave tjerë që i do t'i përmendin këtu, që janë 12.000 e shpikin dëgjallin. No, it's not true. Vazhdojmë. Janë dy palet, kur janë dy palet mëkatare, s'kima, kur do është baba mëkatar, qika mëkatare, aty me kam në dokë normal me u dashtë me bo mardhanje intime tjera. Kur është mëkatar, një mashkull edhe një mashkull tjetër, normal është deri sa të bohen smundjet, anale, deri sa të bohen smundjet infektive, deri sa të fillojnë psikikisht me ndru gjestet e tjera, deri sa fillojnë me arta e smuje. Prandaj, ata që janë mëkatar, ata nuk kanë problem për këto gjëra. Se të dytë janë të njëjtë spalë, mëkati kam ju bo normal, edhe do të kenë shumë fitime bizneset e argëtimit. Bizneset e argëtimit, klubet e natës, sepse ka droga, droga minimumi, thënë 10 euro është 1 gram, 2 gram. Do të kenë këngëtarët, janë bizneset, njerëzit e dëgjallit, që mas shumëti e përkrahin dëgjallin, janë këngëtarët. Këngëtarët e Kosovës mjerës ata ku e kanë vendin, sepse janë të indihmu dëgjallit, po për shkabre, zotë një. Shkabrin që se unë se kam një Lamborghini si tanden, e kam një Mercedes 2004-tës, po edhe ajo po hecë, edhe Lamborghini jotë po hecë. Pse unë në qose hedh i veziti atë kerin normale dhe i këqyri njerëzit edhe i përshëndeti, e ti me atë Lamborghini tonë kalon në për ato knetat me uja dhe i stërpik njerëzit, nuk jemi të njajtë, nuk jemi të njajtë, sepse ti s'këqyras apo i stërpik, sepse ti jem bretë në Lamborghini, po që kjo gërkloni, që kjo gojë, që të odham, që të buzë, njësoj bre situatë edhe të minjat, që hanë ti pak ma mirë, ma shëndechem, ndoshta unë në qëse ha më gjana ma pak, jo ma e shëndechme se sa ti që pinë alkohol, pinë drogë, sen, përshka, o ti e bo punëtori dhe gjallin, kote ki, o ato moderatore që punojnë, që më zhvishën, që lëkuritsohën, ju bift puna juj, unë me qenë si ju, sot e kishëm dhe ndërheqen edhe s'kishëm punu,
S'kisha më punu në për televizionet të cilat jeni punëtorët e Dexhallit. Ajo parën që e merrni ju, juve nuk e keni Allah. Ato t'jeni të sigurt, sepse për shkak te e fëmija im po prishet. Për shkak ti që po reklamon, e reklamon sot, kom e qitë edhe këtë video në TikTok. Sot, në ora 12 ditës, e qesin emisionin, filmin, që shputën dy Lizbeka. Okej, okay, ajo është mundja jota, apo dëshire jota, jotja. Ama pse më rezotri regjistë e reklamon ti të keqen? Përndaj kjo është koha e Imamedijut. Por më sututni, se duhet bre me jarë fundi. Jarë fundi, ama jo bre me kiamet, se së është zoti qa që i ketë sa po mendoni, edhe që kjo që ju bënë Turki, jo bre zoti i ka zxedhë, ma të mirët e veti ka marrë me veti. A këta të këqit, hala kanë vete dhe hala si janë vetë disu. Gjitha të mrekullina zoti i boni, njafton me qatë këmine vogël që i tha, Amigja, tha, o Amigja, ti ke ardhë me më shpëtu, Gjagji, thë tim ke ardhë mu me më shpëtu, po mos e reziko vetën tënde për mu. E, fëmia 4 vjetë po fletë kështu. Mereni me mend, mija 4 vjetë, vajza, mos e reziko po thot vetëm për mu, të lutëm. Ka dalë, se unë mundi me prit, ende. 3 ditë kam vetë, pa ujë, pa pikë, për i qojnë me shkopa, me sen, s'pako me pi ujë. Mos e reziko jetën për mu. As jënë këto mucizët e Zotit. Në Turki me miliona banka qendrore ka dhanë. Banka botërore, miliarde diçka. Katari ku me ditë sa? Anë Siri? Siri edhe ta ta u bo tërmeti. Kërkush s'po t'i njerëzit me dur të veta, pa dorza, pa kapela, po shkojnë familjet e veta në ngërmada për i largon, po falë Zotit që ata fukara, shpia të ulta, ka një katë, ka dy katë, vetë vetët, antarët e vetë, po i shpëtojnë. Para se me bo Turki, 200.000 veta, familje kanë met pa kulm mbi kokë, në Iran, një javë para se me u bo në Turqi. Në rëni me men, asun pasha të madhin, Allah se kumni. Kur rasish njoni po shkruan, tha qyri tha qyshe politizojnë edhe viktimën. Po angihet bre njeri prej viktimës kur ishe në përshato bërmada. S'po du me folë se më ndem thoni agendja Iranit e palavra e sen. Po se kam dertë që jem sumo me këto shpifjet e juja. Po deshta me tregu, jo të gjithë juve, fani, ata që me ndojnë kështu. Deshta me tregu se ka hup njerëzi lëku. Kënena në tërshi shumë dihmojnë, ndimat, ma dhe po i Kamila Këshiu, a atje në Siri, nuk lejojnë me qu. A tërshia, a i veriju, a e pjesa e tërshis, ku është botë tërmenti, Gaziantep, është 1 orë e gjysë me autobus, me shku derin Siri edhe me ndihmu edhe të Siris. Kjo është turp që ka pëndodhë, a kënena banka qendrore i ndihmonë Turkis. Mos ka këtu nëjtë dalaveret harpit. Me siguri se po, me siguri se po. Po, Imam Mehdia, inshallah këto puni rregullon. Edhe bizneset e aktrimit kanë më bo me të madhe. Edhe halalin kanë me ta bo haram, haramin kanë me ta bo halal. Kanë me ta shajt shamin, kanë me ta shajt Allahon, kanë me të thonë arabe, kanë me të thonë iraniane, kanë me të thonë ato, ato, pse nuk din më ata me dalu të mirën e të keqen? Pse? Pse janë punëtor të shejtanit. Madje edhe që ata që falin namaz. Se shumë persona që punojnë në për televizion, 5 vakte namaz i falin. Janë besimtar, por nuk janë vetëdijshëm që janë të ndihmu Dexhallit. Po pe presin atë Dexhallin që ja të regojnë o gjallarët i mbalë, me një sy mbalë, me një kapsu të uraniumit e shkrim komplet. Po jo, dhe gjallë jashtë kërë. Vazhdojmë, loji 4, kjo është ma interesanti, loji 4 i haditheve është kë, nëmër 1. Nga Horasani do të vinë një grup 70 veta me flamujt e zi. Në këtë grup ka me qenë Imam Mehdiu, prej Horasani të është një trahin në Iran, në gjitë me Afganistanin, Kufi, Iran, Afganistan. Aty do tjetë Imam Mehdiu. Edhe Gjebraili e një e para me 70 persona, 70 kanë humbë jetën Qerbela.
E tjera, 70 ka shumë i zëmë simbolik. Prandaj na kur ngritemi më nxjes, ja feta, ja feta, ja feta, ju kanë treguar atë lutje 70 herë, sepse ka sekrete. Ka sekrete. Që se ja hekish zerën, bëhat 7. 7 që janë 7 ditë. 7 ditë të javës. E tjera. Pra, Gjebrai e para është prej Horosanit me flamuj të zi, kanë me arë një grup 70 veta, aty ka me qeni Muhamedi jo. Prej Horosanit ka me zbrit në Damask, në Siri, apo emri i vjetër, ka qenë hadithe që shkruat është Sham, po sot është Dimesk, Damask. Gjebraili ka me zbrit ditën e 23 të Ramazanit, do më thanë, nata e kadrit do të me lypë 10 ditët e fundit. Ka njerëzi që nuk din, vetëm 27 në lypin. Jo, zotni, kime kërku natën e kadrit ditët teket fundit. Që do më thanë, 19, kur është plagosi Mamaliu, 21, kur ka ndrujeti Mamaliu, 23, tek, 25, 27. Këto janë 5 ditët teke, kur ti e kërkon natën e kadrit. Por, na nuk dim a janë bashkë 5 ditët, po dalohet, nata e kadrit, kur është ndalohet, aroma është tjetër, qieli është tjetër, pemët kur lujnë, lëvizin se dhe ato bëjnë seshde, kafshët kur ecin, macat, qenë, kretë është tjetër, se kretë janë nadhurim, dalohet. Prandaj, 10 ditët e fundit do të me lypë, se na nuk e dim, a është e 19-ta, a është e 20-ta, 21, 23, 10 ditët e fundit. Pra, Gjebraili ka me zbrit në tokë, 23 ditën e Ramazanit, ka me bërtit, po na vjeni Muhamediu, gjdo krijes në si përfaqen e botës ka me ndëgju këtë bërtim, në gjuhën ati vendit. Ta është këta djetarët e në qëri zoti që në kulli ka me bo, edhe neve ka me thonë në gjuhën Shqipe, e drikni, ja, i moment, në gjuhën Shqipe, eja shpejt, i Muhamedi, eja shpejt, Shqip ka me thonë, por djetarët shkencëtar, kanë me thonë se teknologjia atë shumë ka më zhvillu, sa që ti me një hadith tjetër thotë, përmes pllumit dorës kime pas tër botën. Çka është pllumi i dorës? A s'është që kim mobilin e ki edhe tak, krejt botën e kim pllumin e dorës. Po atër si është desh me i tregu që në pllumin e dorës kime pas. Ta shta, ja, që tuti, që to vija, që kjo vija, jo më s'po doni me qitë falë ndoshta. Që kjo vija tregon që tonë, që tonë, jo mërë zotni se teknologjia shkon me kohën se Imam Alia ka thonë, a.s. thotë, edukoni fëmijët e juaj me kohën, që do me thonë me eduku me teknologji, me mobil, me laptop, me TikTok, me Google, me ato, me këto, me qita, ecë me kohën. Prandaj, thot dalja, do të na vjen një mami, do të bërtit, e tash këta që i thonë që shka me mund gjdo gjuhë, zotni. Teknologjia ka me ardhë, ki me pa në televizion, ki me një në televizion përkthysit që shë përkthejnë fjallën e Gjebrailit. Se në përqjevë, sa jo është engjull, a i nuk ka me u pa, po ka me u shu si një za, ego i madhë, po na vjen i Muhamediu, nëse qëtë Ramazan nuk vjen, që na e lusim Zotin, do të me lutë Zotin ditë e natë me në ardhë, që të Ramazan, a 23, a 24, se najher muji, si kur Ramazani, bajramet që shluj një dit ma përpar, a një dit ma mbrapa, që aty dikund, a 22, a 23, a 24, që se këtë Ramazan nuk vjen, ma pritne për Ramazanin e ashtëm. Sepse këto që ka thonë, këto jenë realizu dheri tash, pa pik dyshimi, ka me arë Gjebrailin gjuhën e ati vendit, ka me thonë, a e normal në arabin që se vjen, ka me thonë në gjuhën arabe, sepse atje është qabja bekuar, atje ka me zbriti Muhamedi, po, si po e shohim qabën live në televizion, kemi me po edhe i Muhamedi, live, kemi me një dhe zonin e Gjebrailit, ku kanë me bo për këthime në gjuhën shqipe, televizionet, kanë me folsen, e ky zon ka me ishtin frik ata të cilët, nuk e kanë besu ardhjën e Imam Mehdiut, ata të cilët kanë punu për Imam Mehdiut. Zoni i tynve në intervju ka me u dridh në për televizionin. Ah, erdhi Imam Mehdiut.
Prandaj, nëse nuk mundesh me bo ndryshime në vendin tëndë ku punon zonja moderatore, spaku, aqë sa mundesh me marë fjallën tënde, me marë paran tënde halal, aqë sa mundesh e ki emisionin edukativ, por nuk është edukativ ndështë ti e gjysëm lakuriqe. Nuk është edukativ nëse si kur ato fara e fliçt, që të qësë ti i ki fjallë të fliçta, na prishet kulturën e këti popullit. O, keni me dhënë përgjithsi njëherë para familjes tuj. Fëmijët e tu i kanë mi ardhë turp, oh, qëfar babe këm pasbre. Se ndoshta fëmija jo të marë gërdi për i teje, që e ke ushqy me qatë parën, tënde, fëmija jo të kam i thonë, njëm turp qëfar babe këm e pas. Kur ti ndëgjon që ato fara e fliqt, e fistekat, e jo një do humorista që bëjnë veç fjallë të ndyta. Kjo nuk është kulturë shqiptare, o zotni, kultura shqiptare ka respekt ndaj gruës. Kur e lëshëm televizionin, unë e ndëgjoj ty, ti s'ki respekt ndaj meja, bre. Ndaj gruës, ndaj nënës, ndaj vajzës. Hajde je mashkull po shohani me zvete, po të ndëgjon e tër Kosova, tër Shqipria, ti s'ki respekt ndaj nënës tënde, pra ndaj i përdor ato fjarte ndyta. E për fjarte ndyta e keni një video. Allah i ka me hek më shirën nga ju. Keni me fitu pare me miliona, po s'keni mja pa hajrin. Ndo shtë ato paret, keni mi përdor për më shëru. Po i shala nuk shkon te fëmijet e pafajshëm. A ju zonja që i keni burrat edhe nuk ja tërheki vretin. Valla dhe juve kam ju kap tarifa. Sepse, pigambiri thot, kur e shek burin ton në rrug të gabuar, edhe nuk ja tërhek vretin, mos u abit se dhe ti keme kon për më kati. Edhe ti ki me hinë qatë rrugë. Se burat janë neglijentë, që gruja i bënë për ni, sepse e vetë mirët me qësipa. Ose, është njëri i qiltër, i pastër, ka metë ndurët të rahmetit njerëzve, tu të të munda, mu shkërërzu, metë ingrati qashtu, e kush zonë, e bënë, por me lavirën nuk jetohet, me njëherë shkërërzimë. Me lavirin nuk jetohet, me njëherë shkurërzin, por njëherë kim ja falë, Zoti ka thonë, edhe buri gruës, edhe me parë në vepër, në surën nur, thot, duhet mja falë edhe me më shetë koje. Qo se nuk mundet me duru, atër duhet, thot, me shkurërzu, me divorcu, edhe me më shetë koje. Kjo, madje, vlenë edhe për burat. Njëherë kim ja falë, kim e më shetë gojen. Se ndoshta qaj u falja ti që ja bon, a i ka mu përmisu. A në qovë se burë jo të vazhdon, kote e ki. Laviri dhe të martohet me lavirën. Laviri nuk bon me jetu me të ndershme. Me grune ndershme, laviri e ka haram. Madje thot, nuk ka drejt, laviri duhet më martu ose me lavirën, ose me ateistën që nuk i beson zotit, i dhujtarve që kanë politeista, që kanë shumë zotna. Madje thot nuk von laviri musliman mu martu me gruën krishtere që është e pastër e moralshme. Nuk von, i keni përzi rolet e juja. Pra ndaj, që ko që shembron edhe karakterin e gruës e krishtere, jo mu martu me një musliman që është lavirë, që i bën veprat e këqia, që pa ta qitë kunorën, pa ta dhënë duratën e martesës të mashtronët shtinë dyshek. Ky është lavir, kujdes, vazhdojmë. Prandaj, ju që jeni punëtor të dëgjallit, edhe nëse ju punoni, he gruja jote i palos parët në përgjero logari bankare, nuk keni mja pa hajrin, sepse jeni duke e prishoqni. Ju që i keni programet e ju ja i dini, jo të gjithë që punojnë televizion. Ma mirë mere, ju që shërbeni kamarierët, që shërbeni alkoholin, o zotni, ti e parën tënde që e qënë studenta, që ka je harra, spaku kime tentu, kime thonë, unë mundi me punu në restoran, por, a ka mundësi, rogën ma bënë ma të vogël, po kër është puna për me shërby me alkohol, e të shërben aj që e pinë, se ka dikush e pinë, nuk e ka problem, ama ti nëse nuk e pinë, ti në që se ke pasë rogën me marë 300 euro, zotnia, ka mundësi me marë unë e rogën 200 euro, 250, unë mjafton
vetëm mos më detyroni me shërbim me alkool. Spaku këtë, në momenti kur thot ai s'ka mundësi, ty Zoti ka me t'i hapë dyrt, ma të mira, punën ma të mirë, autoritetin ma të mirë. A jo, shkon këtu, të shërbim në restoran, djali, anena me kafe, tjetrin me alkohol, tjetrin me piva, e tjera e tjera. Mas të zasim, pra fërësish po më kuptoni që po du me thanë. Grupi pra dalja e treta, pra u kuptu kjo, pra Gjebraili ka me zbrit, ka me bërtit, ka me thonë na erdi Muhamedi, në gjitha gjutë, me këto kamera televizive, televizion, punëtort, këta kanë mu tut shumë, kam i ka paniki kur ta ndëgjojnë edhe kanë mu detyru me dhonë si lajmë. Anë dërka që këta tjeret kam i kap gëzimi, na erë shpëtimi, na erë dashuria, na erë paqa, na erë shpresa, kam i mushnosh djali, kam i mushnosh vajza, kam ju hek droga për trupi saj, kam ju ti, kam i ju hek smujet, sepse për shdo send kam i pas i laqë, por kemi me shku në dy të tretat e botës kanë me vdekë. Se kjo është plani i tjetër kujtë, jo plani i Zotit. Se Zoti i ka tokën e gjanë, shko, thot, jeto, bio, mos hypë më kanë banesën dhe të kache, shko ati në katun, punë e tokën, jeto si mirë, zemrën e gjanë e ka Zoti, zemrë s'ka, po du me thonë, mëshirën e gjanë e ka. Prandaj, dy të treta, një i pesti ka me vdekë, në gjdo familje, prej 10 antarëve, dy veta kanë me vdekë, po për mos me vdekë, ma su panë. Punëtor i dëgjallë, sepse mëshira Zotit ka me trujt. Vashtë, Allahu është imami ka me arrit, dhe më thënë, dalja e sufjanistve qeverisje në Sham, grupi është një grup sufjanistët, po nuk është aje bu sufjani që ka qenë kohën e pejgamberit, se edhe aji ka bërë shumë probleme e profetit Muhammed, po ma i fundit kër ka arën meke e ka pranu islamin, do me thënë, nuk janë ata sufjanistët, por e ka pranu islamin, po pejgamberi kur ka dësht me hinë qeverisje, ka thënë, jo, faleminderit shumë, ti e ke pranu islamin, rriqë aty, anë qeverisje nuk i ka dhënë pozit, sepse në pozit, kur të hypë dikush, njerë duhet me pastru terenin, i mama lija kështu të thot, duhet me pastru terenin, edhe thot, ma mirë thot, mere një punëtor, një bashkëpunëtor, një zyrtar tjetër, që është ma i besimtar, edhe nëse nuk ka dituni. Kjo i bjerë si në kohët e soqme. Pak unë e vetë vendosje e përkraj, por edhe vetë vendosja ka fshi pakës, ndoshta nuk i ka krejt bashkëpunëtorët ekstra të mirë, po kjo është fjala i mamalijut. Merin qeverisje, garniturën e vjetër largoje, merin qeverisje vetëm njerëzit, edhe nëse nuk kanë mundësi me djeni qësh me qeveris, e tjenë të pastër me background, me të kaluarën e tyre. E katërta, do me thënë, këta sufjanistët kanë me qeveris në Sham, në Damask. Këta janë 12.000 ushtarë. Kryesori është Uthman ibn Abese. Emrin e ka të regu profeti Muhammed edhe imamet. Ky që ka me udheq këta, pa nuk janë sufjanistët e kohës pejgamberit. Ndo shta mundën me ka naj pasardës, po nuk dihet sigurt, nuk e kanë cik. Edhe këta sufjanistët kanë me thënë, Allahu është gënjeshtar. Allahu është gënjeshtar. Ndërka që më me di, ju kanë me thënë, ka si më dhëtë më kanë, Allahu gënjeshtar, për qatë ashtu e kanë me luktu. Por, zdi, aty ka mu bo një të lovi, pakës ka mu sulmu i ma mehdia, pas taj ka me shku në Medine, jo në Meke. Ka me shku në Tevari, pejgamberit, dikund ka mu strehu, ka mu fshe i ma mehdia, që thamë me ata 37 flamuj të zi, ka me ufshe dhe ka me arë pri Horasanit, në Sham ka me luftu i ma mehdin, ka me dal një mehdi rejshëm, ata kanë me mytë, kanë me dalë 3-4 mehdit rejshëm, dikush kanë mëjtë, po imami ka me shpëtu, ka me arën Medine, ka mu strehu, po s'ka me dalë në mujë në Ramazan. Interesanta, mujë në Ramazan veç kemi me kuptu që ka ardhë ima mehdit, po s'ka me dalë në mujë në Ramazan, sepse s'ka me pas njerëzi. Imam Aliu, kër e ka pas me marë halifatin që ja ka dhonë,
Pejgamberi ka thënë, men kuntu me vla, fe hedhe e liun me vla. Këj hadith është kamos në për librat sunite, po e gjujtë njeri, e gjujtë si topi prej qeverisjes. Edhe tha, veti e ke braktis, jo, jo, une se kun braktis. 44 veta i kam pas ndërme. Ka thënë, ja imam, se s'pe ngrej zonin, ty ta ka dhënë pozitën profeti. Tha, ok, pe tha, nesër, kime mu taku me bonim ledhi. Pre 44 vetave, a disa kanar, 4. Imam Alia për mos me, mos me tregu, me tregu realitetin që une nuk e kom praktis pozitën e imamit, se e kanë përzi me halife. Po halifetullah, halifja e Zotit është sure Bekara jeti 33, unë njerin e kom kriju halife filerdi, ama ato e cakton Zoti, jo njeri, njeri e cakton prime minister, krye ministrin, presidentin e tjera e tjera. Po imamin, halifetullah, surja Bekara jeti 33, e ka caktu Zoti, edhe i thënë, ja li, thot, ka e ke braktisti këta dashamirët e imam Alis. Jo, thot, unë se kom braktis, po s'kam njerëzi. Sa jeni 4-4, jeni parën e, di parën dit erdhen 4, ditën tjetër erdhen prap 3-4, po janë kanë zonëm, 4 heri ka thiri mamalia, për 4-10-ve 4 kanë shku, për me tregu. Edhe u boni njeri që u kanë minister, që u kanë zavend si profetit Muhammed që ka thonë, ja li ti e për mu, si kurse Haruni për Musën, se ata e më konë dy vlazën pejgamber, Haruni edhe Musa, e ti e si kurse Haruni me Musën për mua si pejgamber, përveç se ti nuk je pejgamber, ti nuk je pejgamber. Edhe një imam Alia shkoj për një burë shteti, a dini që ka bunu? I ka qelë bunarët, sepse është një dua imam Aliut, ta që qelin bunaren nuk i kanë një huri, e qelin bunaren e shkojnë 30 metra zde lugje. Imam Aliu e ka pas një lutje, edhe ka qenë, i ka dit ku janë damart e ujit, edhe vetëm e qitë ke veshin, aty edhe thëjke, që tu do të me qelë bunar? Bunare ka qelë, për me fitu, jo bukën e gojes, për më koni pamvarur, edhe etjera etjera, më stima aty. Po e lidha me qëto. Pra, sufjanistët kanë me qenë 12.000 ushtar, edhe këta kanë me thonë, Zoti është gënjeshtër. Ok. Mande, që ka me ndodhë me këta sufjanistët? Këta kanë me qeveris mbretni, kanë më konë shënë. Asadin kanë me gjojtë që atje. Imami arrin në Mekë, strehohet në Medinë, 12.000 ushtarët e sufjanit, do të binë në tokën Medine. Do me thonë, në mes Mekës edhe Medines kanë një afru me ardhë, me sulmu imam Mehdiun me mytë, sepse ata janë mësu me punu me dëgjallin edhe s'kanë me mund me duru me ardhë drejtësia në tokë. Sepse drejtësia kur vjen në tokë, i shtypuri ka mu rinjallë, a shtypësi ka mu gjuku. Ma tje disa tjetarë thënë, bashkë me imam Mehdiun ka me ardhë edhe Jezu Krishti, Isa a.s. Pse, ta shekëshuni të jeta imamet ju, shkurt është ajo, aty thot, ka me ardhe dhe, Jezu Krishti kam i shqit para në gjygjin toksor, Isa a.s. Kam i mledh priftat, jo njerëzit besimtar që i kanë besu priftave, po, ose verberazi, ose hajt për hatër, ose s'kan studiu, ose i kanë besu vargjeve të rrenshme të Biblës, e jo të gjithave se i ka të mira, edhe qka ka me thonë Jezusit, vlazrit e mi të krishte? Ka me thonë, pse more priftërinje, more papalar, papalara, që shëtën pap, prifta e, që e thënë pastor, pse more më keni bo djali Zotit, kur une isha vetëm i dërguar i ti? A ju ka thënë Zotin, kur anë nuk ka as vajza, as djem, as kur gjonë? E qka kam i mledh, kush pëse imam Mehdia, qa kam e ba? Kam i mledh, krejt ata që kanë fol në emër të Zotit. Po jo këta që flasin këtu në Facebook, shtrin këshu blap edhe folim ajete kuranore, pa respekt ndaj kurani. Edhe flasin gjdo kush që shja merë mendja, cili ajeti pëlqen që ato e merë e komenton, edhe ato as arabishte nuk e dinë. E merë kuronin gjuhën Shqipe, bare ta këshin marë që të kuron që është i feti Mehdiut, kjo është bare ma i për ofërt me kuronin arabisht edhe
filozofojnë, filozofojnë, pa pik frige, unë besoni, një ajet kuranor, pa ja marë komentimin e atë ajetit, unë tuto me folë. Ma mi flasë për psikologi, për gjanat e thjeshta sociale, se sa me folë për ajetet kuranore. Prandaj, ky pra sufjanistët do të thonë që Allahu është i rreshëm, i Muhamedi do të shkonë para Medinës, edhe Zoti thotë, qatëherë, hadithi vërtet që gjindë të krejt librat i stonë, ka mu shemë toka, edhe këta 12.000 ushtar kam i gëltit, me kuaj, me njerëz i mesa. Kjo e shareti. Këto është në për hadithe. Këto gjallartë ju të regojnë këta. Qo se ju të regojnë se une nuk pash shumë për Imam Mehdi, pak se Dulla Bajrami pak diçka tha, e tjera, e tjera. Imam i arrin në Meke nefsu zekije, shpirti, tash, masi ti gëltitën këta, tash Imam Mehdi ju ka menet Meke. Por, në muajin Dhulhijxhe, në muajin e haqit, kur haqilartë kanë me shku, ishala në mundësën zoti me shku këtë vit, ndoshta në zbreti ma me hdiju, se nuk e dim, sigur, po isharetet janë. E, në muajin e haqit, do me thënë, ka me dali ma me hdiju, a në muajin Ramazan, ka me u tregu që ka ardhi ma me hdiju. Por, para se me dali, shkon Meke, ima me hdiju, ka me që një person, nefsul zakije, shpirti pastër. Ai, prej Medinës ka me shkun Meke para qabës, ka me thënë Imam Mehdiu ka ardhë, edhe ka me ardhë me na tregu ardhjen e ti, edhe ka me marë qeverisjen. Normal, ju e dini në Arabian, kretë mbretat, kretë kralet. Edhe ato kanë me mytë, para qabës, në derën e qabës, ka mu dërë gjaki bekuar, para shtëpijes bekuar. Qëtë edhe kjo? Është i sharit. Është Sejid Jamani. Ky është Sejid, do me thonë zotni, që janë gjakut profetit Muhammed. Këtë këta djetarë që i kanë shalat e kuqë, se këta njerëzit e thjesht nuk majnë shala, po djetarët e ehlibetit, që i kanë shalat e zim farni, ata janë prej familjes profetit. A këta që i kanë shalat e bardh, ata e në djetarë, por nuk janë prej lozës, prej gjakut, prej gjenezës së profetit Muhammed. Edhe ky Sejid Jamani ka me ardhë prej Jemenit. Pse, a ka popull ma të shtypur në Arabi, se sa Jemeni edhe Siria? Jemeni mo e dini që i kanë bërë, i kanë rafshu Arabt. E kanë rafshu Arabt, për ku gjahit, pse ungrit krengrit, një krengritës që shosi qifti Albin Kurtit, edhe tha bolma me këto sundimet, a tak, shkoj shtetin, e sulmoj, i ka bërë rash për toke. Ala fëmit, po jetojnë s'ka një laqë për helmeve, po jetojnë që ashtu kocë e likur, s'pidel shpirti. Ala fëmit, sot, edhe qëfar varfrije, qëfar sen, po kush i përmen mara ato? S'ka, po i mam beti ja i përmen. Sejid Jamani ka me mobilizu ushtrin qaqët fort, sa që ka munis prej Jemeni, ka me shku në qabe. Edhe këtu ka me ardhë ma Mehdiu, ka me gjiku me prifta, me hoxalar, jo me mytë, jo me shkatru, po ka me thonë hoxalarve se harove, priftave i thapë, se mëre imam Isa, se Isa a.s. ka me ardhë si ndim imami. Por, imami ka me falë namazin e ardhjes ti para qabës. Isa jo, Isa ka me thënë jo, dhe ti e imam prej pejgamberit fundit. Isa a.s. ka me falë pas imam Mehdiu. Edhe nuk kam i mytë, kur shtot, ja, kam i mytë, kam i bo gjak me shpatë. Jo, kam i gjiku. A dhe që kam i gjiku o gjallartë e ta? E shala nuk janë gjithë. Po ata qka s'kan pas kujdes, kështu shkruhat, mas mazini për të madhe, ju lutëm, kolegë, Zoti mos e bëftë që ju me shku atje, sidomos na që jemi shqiptarë. Se na e kemi marë, finë, na e kemi marë prej turshqve, finë. Nuk e kemi marë na finë prej arabëve, po e kemi marë prej turshqve. Po feja, do me thonë, ata na kanë pru, po feja është islame, nuk është asë arabëve, asë turshqve. E na që jemi arabizu, turqizu, kemi hinë në sundimin e sundimtarve, ja kemi bo peke lepe,
Aja është problemi joti, por islami nuk është i arabve. Kurani është i gjusë arabe, profeti Muhammed ka qenë nacionaliteti arab. Pra ndaj ka thënë për hatër që unë e jom arab, respekton mi njerëzit e tanë. Pra ndaj na kemi respekt kush kemi qabe e tjera e tjera. Qalartë kam i pytë, apo më shihni, unë jam pasarësi nga gjushim, Muhammed, se emrin e ka Muhammed el Mehdi, Mehdia i pritur. Thotë, pse mërë ma keni deviju fejnë e gjyshit ti? Shikon, një kush thotë, ndoshta është shia kjo. Jo, nuk është shia. Kjo është arab. Ka lind një rab, po nuk është, nuk të me thonë që ja i tash është shia, se në meke ki shia, po janë të mbyllur të ngratit, se shkon kryja me qitë kry. Prandaj, ai nuk o shia, më së tutni, se dhe o gjallart e shiave kam i thirë, plot aty. Edhe sëni, edhe vehabi, edhe tarikateve, edhe sen, gjdo kush kush e ka u dheq një mas. Pra ndaj thot, zoti, që ose ta ka dhonë zoti një pozit, me ditoni, apo me vot, këta që janë votët politikanët, apo ju, na ho gjallart, se dhe unë jam një farë ho gjaneshe. Spako me një medrese, me një vjetë fakultete, me 25 në shkencat islame, me 25 vite studime për ehlibet, e 15 vite studime për ehlisunet. Edhe mund është ta kanë me dhirë. Se për këtyme 313 që janë liderë të imam me disë që kanë me përkra, 50 janë gra. Po i shala nuk kemi në ata që do të sundohemi, po na se kemi atë fatë. Se duhet më konë IQ-ja tepër e madhe, duhet më konë tepër e pastër, shpirtnisht për më konë ndimësja i mamedis. Po ishala jemi për krasit e i mamedis. Qita, dhe na gratë, fëmijë, sen, ti që shkime për krasit? Kime për krasit që se fëmijë stonë, mu më i mamë, se kam ardhë i mamedia, mos ju afro punëve të këqia, ndajo, a jemi dhe gjallin, a jemi i mamin. Vetëm që shtu thuj fëmijës, a i ka mu interesu, ma ndi kush është ki i mamin. Kam i thonë, o ju prisit, ju kleriket, o gjallar, që kanë me udheq popullin, ata e kanë udheq sot popullin, ata neve në mësën fejnë, mu ho gjajem ma kanë su kurani, mu vlajem ma ka dhënë dashnin, kajro e ka kry, ma ka dhënë dashnin për me studion me drese, e tjera e tjera. Ka thonë, kam i thonë i mamedia, pse more ma keni deviju fejnë e gjyshitim, gjyshiti kush ka qenë? Profeti Muhammed sallallahu aleyhi ve ali. E kështu pra të ndërruar miq, këto janë gjonat që kanë mendohë, se i diamani ka me ndimu, pastaj imam Mehdiu ka me jetu shumë gjatë, nja dikushtot 7-10 vjetë, po 313 lider ka me pas, ka me shpënda në përbotë. Edhe ata zbohën ministra e krye ministra e sëndë, jo, ata vetëm kanë me qenë, si me thonë, lider, shpirtëror, të dërguar nga i Mohamediu dhe kanë me bohën drejtësi në tërë tokën. Në tërë tokën kanë me bohën drejtësi. Dhe, tash veç pak po këthehemi pasil, nuk kemi ku me ditë qka ka lindë, këto janë gjënat e thjeshta, sepse normal edhe i ka qenë. Ka qenë njeri si në.